Sara, kam buluar trupin tim me tatu dhe do bëj akoma. Sara, konkurentja më e re, i është përgjigjur disa prej pyetjeve të publikut, duke treguar më shumë gjëra nga vetja e saj. Ajo që i ka bërë përshtypje publikut, duket se janë dhe tatut që Sara ka në trup. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ndërsa ajo tregoi se në fakt ka plot 22 tatuazhe dhe po mendon të bëj edhe një tjetër. E pyetur nëse ka bërë ndonjë ndërhyrje plastike, Sara pranoi dhe tha: "Po, kam bërë hundën. Kam 22 tatu dhe dua të bëj një tjetër, se më duhet numër tek. I kam pasion. Operacionin plastik e kam bërë në hund," u shpreh Sara. Thank you.